Pas takimit dhe dakordimit që kanë pasur iniciativa qytetare prezente me kryetarin e komunës Ramadan Muja dhe kryesusin Kujtim Gashi, sot i Lir Gashi, koordinator dhe Urhan Bislima Jantar të këtij këshilli dorëzuan zyrtarisht kërkesën për nxjerrjen e deklaratës së mundshme nga asambleja e prizrenit të cila mbështet rindërtimin e xhamisë dhe saat kullës në kalanë e prizrenit. Të drejtuar për profesor Ramadan Mujën, kryetar të komunës së prizrenit dhe Kujtim Gashin, kryesus të asambles e prizrenit, duke u bazuar në të drejtën e qytetarëve për mbrojtjen e interesit të përgjithshëm shoqëror, duke u bazuar në faktin se kalaja është pronë e kuvendit komunal, duke u bazuar në ligjin për veçeverisën lokale, iniciativa qytetare e Prizrenit nëpërmjet kësaj shkrese e mbështet edhe peticionin e nënshkruar nga më se 31.000 qytetarë të komunës së Prizrenit ju drejtuan me kërkesë për të drejtën legjitime dhe atë si vjen. Që çështja e rendërtimit të xhamisë dhe saat kullës në kalanë e prizrenit ta vendosin si pikë të rendit të ditës në mbledhjen e radhës së asamblesë së prizrenit dhe që të jepni kontributin e juaj maksimal në mbështetjen e kërkesës së qytetarëve të prizrenit për rendërtimin e xhamisë dhe saat kullës duke iniciuar dhe aprovuar deklaratë përkatëse të asamblesë së prizrenit e cila mbështet idenë për rendërtimin e xhamisë dhe saat kullës në kalanë e prizrenit dhe me arsyetimin se siç jeni në dieni ju dhe opinioni publik, xhamia dhe saat kulla kanë qenë ekzistente për shumë shekuj me radhë në kalanë e prizrenit. Për këtë ekzistojnë dëshmi dhe pamje historike, autentike, gjersa nuk kontestohet nga askush. Ato kanë qenë funksionale në vendin e tyre në kala, deri ka fundi viteve 1920, kur okupatori sërb në emër të shkatërimit të gjurmëve të trashëgimisë sonë kulturore, historike, nacionale, bëri krimin kulturocid, duke i rënuar dhe shëndruar në gërmadhë të vërtet. Fatmirësisht, sot gjenden mbi jetojat e tyre në kala, madje xhamia i ka themelet e saj mbi 1 metër lartësi mbi tokë. Mirë po me rasën e fillimit të punimeve në hapësirën e kalas, çuditërisht këto dy objekte që përbëjnë një rëndësi të veçantë për kalanë e prizrenit nuk kanë paraprak për rindërtim, por vetëm për konservim. Në këtë anashkalim besojmë se është cenuar originaliteti i kalas dhe është bërë padrejtësi ndaj këtyre dy objekteve që konsiderohen mjaft rëndësishme dhe atraktive për vetë kalanë dhe trashëgiminë tonë kulturore historike. Këshilli i Bashkisë Islame në kohë optimale ka bërë kërkesë me shkrim në institucionet përkatëse që të veprojnë në kuadër të Ministrisë për Kulturës, Rinisë dhe Sportit në Prishtinë duke kërkuar që xhamia e kalas të rindërtohet e të mos mbetet rënuar. Një kërkesë e tillë është drejtuar në vitin 2010, pastaj 14 dhe së fundi 16, por edhe pse kanë kaluar disa vite, institucionet kompetente pra Ministrisë Kulturës dhe Sportit nuk kanë kthyer përgjigje asnjëherë. Kjo neglizhencë natyrisht se kanë ngritur shqetësimin e qytetarëve dhe ka shërbyer si nivet besimit tyre për të menduar seriozisht se çfarë është duke vepruar me kalanë e prizrenit. Për këtë shkak dhe për këtë arsye, por edhe për shumë të tjera, qytetarët e prizrenit në bashkëpunim me Këshillin e Bashkisë Islame të prizrenit janë organizuar dhe kanë themeluar iniciativën qytetare të prizrenit, e cila ka marrë përsipër që të interesohet për rindërtimin e xhamisë dhe saat kullës në kalanë e prizrenit, por edhe për ruajtjen e trashëgimisë përgjithshme kulturo-historike të prizrenit. Bordi i udhëhequr iniciativës përbëhet prej 15 anëtarëve që vijnë nga shtresa të ndryshme të shoqërisë, si shoqëria civile, Bashkësia Islame, Parlamenti i Studentëve, të Universitetit Publik të Prizrenit, organizatat joqeveritare, intelektual, bota e biznesit, veteran të luftës e tjerë. Pas kësaj dhe numrimit të shumë arsyeve nuk mbetet asnjë dilemë përveç se duhet kryer këtë punë. Me këtë rast iniciativa qytetare e Prizrenit, duke u interesuar për idenë rindërtimit të xhamisë dhe saat kullës në kalanë e Prizrenit, ka vizituar dhe kontaktuar pothuajse të gjithë faktorët relevant dhe institucionet në nivel të komunës së Prizrenit. E për më shumë, konsensusi arritur ndërkomunal është kurorëzuar me mbështetjen e fuqishme të datës 5 dhjetor 2016 të dhënë publikisht para medjave nga kryetari i komunës së Prizrenit profesor dr. Ramadan Muja dhe kryesuesi i asamblesë së Prizrenit Kujtim Gashi si nivel zyrtar qendror i komunës së thuhet në mes tjerash në këtë kërkesë.